Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha takoi misionin e Odir që monitoroi procesin e 25 prillit, takim ku për herë të parë mungoi eksperti i zgjedhjeve në PD Erd Bylyk Bashi, i cili ishte në Durrës në krah të Sali Berishës. Edhe pse publikisht Basha shmangu çdo koment për lëvizjet e ish kryeministrit Berisha dhe mbështetësve të tij, kryetari i PD-s ka dhënë sinjale të qarta duke mos i besuar Erd Bylyk Bashit reformën zgjedhore të cilën ai e ka drejtuar prej vitit 2013. Dhe duke ja kaluar këtë reform, Enkelej Dali Beaj. Partia Demokratike është e përkushtuar për të bërë gjithçka për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Armiku i vetëm i Partisë Demokratike është armiku shqiptarëve, është regjimi i instaluar dhunshëm me 25 prill. Basha preferoi të fokusohet tek takimi me shefen e misionit Odir Gaçak dhe problematikën e zgjedhjeve të 25 prillit, për të cilat tashmë është publikuar raporti përfundimtar i Odir. Ky raport fakton masakrën zgjedhore. Fakton vrasjen e demokracisë në Shqipëri me 25 prill. Basha ka konfirmuar se PD do të depozitojë në parlament kërkesën për fillimin e punës për reformën zgjedhore, por ndryshimi i ligjit për Partinë Demokratike nuk mjafton. Në këtë vend nuk duhet thjesht një reformë zgjedhore, por duhet një shkundje e thellë në mënyrë që instrumentat e regjimit të mos funksionojnë më dhe vendi të kthehet me demokraci. Misioni Odir gjatë vizitës në Tiranë ka takuar dhe sekretarin e përgjithshëm të Partisë Socialiste Damian Gjiknurin. Gjatë këtij takimi, numri 2 i Partisë Socialiste ka garantuar se majoranca është e gatshme të ulet në tryezën e dialogut me opozitën për reformën zgjedhore, por edhe për reformën territoriale.